Shikues nderuar, në këtë hapësirë interviste do të diskutojmë fakt për politikën dhe për ekonominë. Kam të ftuar në studio drejtorin e kabinetit në Partinë Demokratike, zotin Dorjan Teliti. Përshëndetje, faleminderit që në studio. Po e nisim nga politika për të kaluar më pas tek ekonomia. Duket se është një situatë ende e polarizuar, një krizë që sa vjen dhe thellohet dhe marrëveshja duket e largët, për të mos thënë e pamundur. Çfarë po ndodh në selinë e Partisë Demokratike në këto momente? Çfarë po diskutohet dhe cili është plani i PD-s? Selia e Partisë Demokratike ka qenë, është dhe do të vazhdojë të jetë pa pushim në aksionin e saj opozitare në drejtim të opozitës bashkuar për të arritur qëllimet politike që ka vendosur në interes të qytetarëve të gjithë Shqipërisë anë mban, nga veriu në jug, nga lindja në perëndim. Ajo që neve kemi bërë, po bëjmë dhe do të bëjmë edhe gjatë ditëve dhe javën vijim, do të vazhdojmë një gërshetim shumë të mirë, themi të mirë koordinuar me gjithë strukturat e Partisë Demokratike dhe të aleatëve tanë në çdo cep të Shqipërisë, si nga një ramë për të protestuar, për të vazhduar qendresën qytetare, qendresë e cila pati, le themi, një pjesëmarrje rekord në datën 30 qershor, ku të paktën 85% e qytetarëve shqiptar e refuzuan farsën elektorale, votimet elektorale një partiake të kryeministrit aktual ende fatkeqësisht në fuqi, dhe në anën tjetër dhe prezantimin e alternativës dhe të ofertës Partisë Demokratike për një ekonomi më të mirë, për një arsim më cilësor, për një shëndetësi gjithëpërfshirëse dhe më shërbim dhënëse, le themi. Por Rama mbetet në pushtet. Rama vazhdon dhe për pak kohë të mbetet në pushtet. Megjithatë, kjo s'do thotë që Rama do të jetë përjetësisht në pushtet, ka ikur koha tashmë që zgjedhjet me një parti politike të vetme të zhvillohen në Shqipëri, fatkeqësisht u kryen votime, nuk ishim zgjedhje, edhe në kohën e Enver Hoxhës ka pasur votime dhe zgjedhje në Shqipëri dhe ato ishin deri diku bazuara në legjislacion, por ne sot betejën e kemi për lishmëri dhe gjithashtu për rivendosjen e gjithë parimeve të demokracisë, ato parime që kanë të gjithë vendet e Europës së zhvilluar dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra ne kërkojmë ato standarde të cilat do ta bënin Shqipëri një vend të denjë për të qenë antari i Bashkimit Evropian. Ata aspirat që ne kemi prej vitesh, që akoma nuk e kemi realizuar, ndonë se kryeministri ka prej 3 vitesh që i ka çelur vetë negociatat, akoma kemi Bashkimin Evropian që thotë negociatat nuk janë çelur dhe hapin e radhës, dhe themi shansin e radhës që kemi në fundin, në gjysmën e dytë të muajit tetor. Megjithatë, ajo që neve kemi për objektivin ton është një dhe vetëm një, të rivendosim demokracinë për të rikthyer një mundësi jetese më cilësore, jetesë më të mirë këtu në vendin ton. Vlen të përmendim faktin që të rinjt po hikin. Popullsia po plakët, sipas të dhënave të vetë zyrtare të qeverisë shqiptare, dhe njëkohësisht rinia, numri të rinjve po vazhdon gjithnjë me trend ulës në Shqipëri. Pra kemi problematika sociale ekonomike, kemi problematika sektoriale të shkaktuara nga një politikë aktuale në qeverisë, e cila prej 6 vitesh vazhdon fatkeqësisht të rënojë ditë ditës. Sot kemi një vendim të fundit. Çfarë do të bëni përpara kësaj situate? Ne do të vazhdojmë qendresën tonë me protesta, me aksionin tonë opozitar të mirë akorduar dhe koordinuar me gjitha aleatët. Ka një datë mundshme për protestat? Ato vendosen nga strukturat si të Partisë Demokratike, ashtu edhe nga strukturat e aleatëve tanë. Kemi një koordinim mjaft të mirë, le themi, për mos të shkëlqyer, ku gjithë bashkarisht rakordojmë, le themi, aksionin opozitaar, ku tashmë neve nuk kemi thjesht, le themi, mënyra për protestuar nuk është thjesht fakti që të dalësh në bulevard dhe të protestosh, por mënyrë protestuar është edhe aksioni sotëm që ka marrë shoqata e bashkive të Shqipërisë, ku kanë hedhur në gjykatën kushtetuese, kanë çuar kërkesën për, le themi, zhvlerësimin për deklarimin nul nga ana vetë gjykatës kushtetuese të zgjedhjeve të votimeve farsë të 30 qershorit. Dhe njëkohësisht vazhdojnë takimet ditore të liderit opozitës, po dhe të aleatëve anë mban Shqipërisë, ku ne si nga njëra anë vazhdojmë, le themi, të shprehim akoma dhe më fort qëndrimin ton kundër kësaj maskarade që është bërë gjatë javëve dhe gjatë muajve të fundit, dhe njëkohësisht duke dhënë edhe alternativën ton për zgjidhjen dhe për daljen nga kriza, si politike, ashtu ekonomike, ashtu dhe sociale. Gjykata kushtetuese nuk është funksionale ende dhe në momentin që do të jetë është lakuar dhe nga Shtetet e Bashkuara, partnerët tanë strategjik, si një mundësi për të adresuar shqetësimet e opozitës. Një vendim i gjykatës kushtetuese do të jetë i pranueshëm për PD-n? Një gjykatë kushtetuese ngritur mbi parime të shëndosha, kur ajo është zgjedhur, le themi, bazuar në kriteret më të mira dhe në, le themi, në zgjedhjen më të mirë të personave të duhur për të marrë përgjegjësi për të qenë antar gjykatës kushtetuese, ju asiguroj që çdo vendim i dalë nga gjykata shqiptare është pranohet dhe gjithmonë do të pranohet nga opozita shqiptare dhe nga Partia Demokratike. Ajo që neve kemi konstatuar dhe kemi denoncuar kanë qenë raste konkrete dhe specifike gjatë historikut ton të aksionit politik,
kur vendime janë marrë në shkelje të hapur të drejtës në Republikën e Shqipërisë, janë marrë vendime abuzive në kundërshtim të interesave të qytetarëve shqiptar, të ekonomistës, sektorëve të biznesit, familjarëve, me shkelje të hapur në dritën e diellit. Ato rastin e kemi denoncuar, por ne jemi parti që kemi qenë, jemi dhe gjithmonë do të jemi pro respektimit të vendimeve. Ama këto vendime duhet të jenë, le të themi të qëndrueshme, do të jenë vendime të cilat bazohen në një logjik të ftohtë dhe në respektim të plot kushtetutës, akteve ligjore dhe akteve nënligjore. Ne sot kemi një kaos përdikish në Republikën e Shqipërisë, kemi disa gjykata që dalin dhe japin mandate disa kryebashkiakëve, njëkohësisht kemi edhe rastin e dieshëm ku dy gjykata, ajo Durrësit dhe ajo e Tiranës, nuk ja kanë dhënë mandatin. Pra neve këtu kemi interpretime të ndryshme të një baze ligjore, kemi interpretime të ndryshme të njëjtave fakte, që janë të njëjtat fakte, interpretohen në mënyrë të ndryshme nga gjykatësi në varësi gjykatës Zonja Ademi depozitoi sot pa dinë në kushtetuse, do t'i lënë zyrat kryetarët e bashkive? Kryetarët e bashkive nuk kanë qenë, neve nuk kemi pasur datë zgjedhje zyrtare. Fatmirësisht Republikën e Shqipërisë pavarësisht se kryeministri mundoi të marrë gjitha pushtetet, të jetë kryeministër, president, kryetar kuvendi, ministër, drejtor tatimesh, drejtor doganash, të jetë edhe inspektor terrenit, të jetë edhe kryetar bashkie. Fatmirësisht ne kemi një kushtetutë, ne nuk kemi gjykatë kushtetuese fatkeqësisht, por fatmirësisht kushtetutën e kemi. Dhe kushtetuta nëne e saj ka të qartë. Presidenti i Republikës dekreton datën e zgjedhjeve. Dhe neve sot kemi një akt të Presidentit të Republikës të botuar në fetorin zyrtar, që thotë ka vendosur në autoritetin e tij një datë zgjedhje që nuk ishte kjo e datës 30 qershor. Kështu që nuk ka pasur asnjë kryebashkiak që të ketë hyrë dhe të ketë marrë pjesë në këtë farsë elektorale. Kjo problematika për të zgjidhur shumë shpejt, shpresoj edhe bazë të, le të themi, të ankesës që kanë bërë gjykatë kushtetuese sot gjithë kryetarët e bashkive, shoqata e bashkive të Shqipërisë, shpresojmë që në momentin që të ngrihet gjykata ashtu të marrë zgjidhje ky ngërç, le të themi, ky interpretim, le të themi, ka patur apo nuk ka patur votime. Një gjë është e sigurt. Presidenti i Republikës gjithmonë është bërë ky debati, ka apo s'ka drejt presidenti, ka apo nuk ka drejt presidenti të dekretojë datën e muajit tetor për zgjedhje, është interpretueshme dhe kjo do interpretohet nga gjykata kushtetuese. Por ama një gjë nuk është interpretueshme. Fakti që kryeministri dhe KQZ-ja nuk kanë tagër të diskutojnë dekretin e presidentit. Ajo që ka ndodhur sot është fakti që vetë KQZ-ja dhe kryeministri bashkë me gjithë enturazhin e tij kanë interpretuar një dekret të presidentit. Nuk e kanë kompetencë. Pra në këto kushte kryebashkiakët do t'i lënë bashkë. A ka të drejtë Presidenti i Republikës të shtynt apo jo? Kjo është interpretueshme e vendos gjykata kushtetuese. Pra kjo e han debatin e themi publik. Ka ekspert që thonë ka të drejtë, ka ekspert fushës juridike që thonë nuk ka të drejtë, juridike kushtetuese, por ama kjo han debat dhe kjo gjë do të vendosin nga gjykata kushtetuese. Por që kryeministri dhe KQZ nuk kanë të drejtë, nuk kanë drejtë. Pra deri më sot, momenti që nuk ka një shprehje të gjykatës kushtetuese për faktin se ajo nuk ekziston akoma fatkeqësisht, qëndron në fuqi dekreti i presidentit për shtyrjen e datës zgjedhjeve, pra anullimin e datës parë dhe rivendosjen e një date të re në muajin tetor, kështu që në datën 30 qershor zgjedhje nuk ka patur. Momenti që zgjedhje nuk ka patur, kryebashkiakët duhet të respektojnë, janë të detyruar me kushtetutë dhe me ligj të respektojnë legjislacionin dhe nuk mund të lënë detyrën askujt personi i cili, le të themi, ka marrë atë në kundërshtim me ligjin. Gjithsesi. Po shkohet drejt thellimit të krizës në këto kushte? Sheh rrugdalje prej saj? Rrugdalje ka gjithmonë. Mjafton vullneti i mirë. Neve kemi dhënë opsionet tona të rrugdaljes, kemi thënë që nuk duam të negociojmë me Edi Ramën si kryeministër, por nuk kemi thënë gjë se nuk është në tagrin tonë do negociojmë apo me Edi Ramën, kryetar Partisë Socialiste. Kryetari i Partisë Socialiste nuk e vendosin demokratët, po e vendosin anëtarët e Partisë Socialiste, kurse kryeministri është kryeministri i gjithë shqiptarëve. Dhe një kryeministri i cili ka provuar që vitin 2015, në vitin 2016 në Dibër, me zë dhe me figurë, dhe vitin 2017, po me zë dhe me figurë nga përgjimet e Bildit, që kanë abuzuar me detyrën e tyre duke përdorur mjete ekstraligjore, antiligjore, për thënë edhe më mirë, për të marrë sa më shumë mandate si kryebashkiakësh ashtu dhe deputetësh, pra për të deformuar vullnetin e ligjit qytetarëve, është provuar tashmë kjo gjë, dhe ata nuk mund të kenë më tagrin të zhvillojnë zgjedhje të lira ndershme. Edhe lideri i opozitës dhe alatë tani një gjë kanë thënë, zgjedhje të lira ndershme me Edi Ramën nuk mund të ketë, sepse kjo tashmë është një gjë e provuar. A ne do diskutojmë me Edi Ramën si kryetar i Partisë Socialiste? Patjetër, nuk e vendosim ne kush është drejtuesi i kundërshtarit ton politik. Ama të gjithë ne si qytetarë shqiptar kemi të drejtë të vendosim kush ai do na drejtojë gjithë ne si Shqipëri. Në këtë moment kryeministri do të bëjë një hap mbrapa dhe të hapi rrugë dialogut politik ku të gjitha palët të ulen, por ama në pozicione të barabarta, duke zgjedhur një qeveri, le të themi kujdestare, një qeveri e cila është tranzitore, një qeveri e cila ka disa detyra të paracaktuara, të qarta dhe të rakorduara me gjithë palëve politike, majtas e djathtas qofshin, për të arritur atë gjë që ne kërkojmë.
zgjedhje të lira dhe ndershme. Mundësinë që çdo qytetar shqiptar të shkojë dhe të votojë në mënyrë të lirë, në mënyrë që vota komisionerët, numëruesit, vëzhguesit të jenë të lirë të bëjnë detyrën e tyre dhe në fund ditës fitoft më i miri. Jemi në demokraci, gjithmonë do ketë një shumicë, gjithmonë do ketë një minorancë. Por shumicën do ta vendosin qytetarët shqiptar dhe do ta vendosin bandat. Do ta vendosin kriminalët, të cilët na kanë dalë edhe me përgjime, të cilët manipulojnë, manovrojnë, kërcënojnë, blejnë dhe shesin votën e qytetarëve shqiptar. Jo, këtë gjë nuk e duam. Kjo gjë nuk ndodh as në Europë, në vendet euroatlantike, kjo gjë s'do ndodhi as në Shqipëri, në atë vend që ne aspirojmë ta fusim sa më shpejt në Bashkimin Evropian. Gjithsesi kërkesat tuaja ngelen shumë larg asaj që duket se mund t'jap kryeministrit paktën duke parë deklaratat e tij. Mjafton vetëm një firmë e tij të japi dorëheqjen, të japi rrugë dialogu. Mandati është i panegociueshëm. Do të presë opozita 2 vite? Fatkeqësisht, unë shpeshherë kam vënë në diskutim me veten time duke menduar thot apo s'thot vërtetën. Unë e kuptoj atë që kryeministri kur thotë që mandati është i panegociueshëm, sepse ai nuk e ka mandat të tij, e ka mandat të kriminalëve, të oligarkëve që kanë vënë në atë detyrë dhe që kanë mbështetur. Kështu që ai nuk është më thjesht një person i cili drejton vendin sot, por është edhe një person i kapur, fatkeqësisht kemi kryeministrin i cili është i kapur nga krimi, droga, korrupsioni, gjithë me radhë, të cilat nuk e lën atë shpeshherë të bëjë atë që do. Dhe një nga gjërat që ai duhet të bënte sot për të mirën e gjithë qytetarëve shqiptar, pa dallim feje, krajine, zone, bindje politike, duhet të ishte thjesht një hap i tij mbrapa, të vazhdonte të merrte drejtimin Partisë Socialiste, të bënte edhe një qeveri të tij, po të donte me funksionar Partisë Socialiste, ka plot persona të ndershëm edhe brenda Partisë Socialiste që gëzojnë besimin e opozitës, një qeveri disa mujore që kryen detyrat sakta për të krijuar ata ambiente kushtet minimale, le të themi europiane për zhvillimin e zgjedhjeve të lira ndershme. Dhe fund ditës i nderuar Xhoj fitoft më i miri. E thash, gjithmonë do të ketë një mazhorancë, gjithmonë do të ketë një minorancë. Por ama ta vendosin qytetarët shqiptar. Sot e vendos krimi, droga, oligarkia. Kjo gjë është e papranueshme. Nuk jemi këtu në Korenë e Veriut, jemi në zemër të Ballkanit, jemi në zemër të Evropës. Zoti Teliti, prisit më shumë nga ndërkombëtarët në këtë çështje? Bashkëpunimi i opozitës shqiptare me ndërkombëtarët ka qenë, vazhdon dhe gjithmonë do të jetë i shkëlqyer dhe shumë i mirë. Ne nuk presim, le themi, që të ndërkombëtarë, përveçsi ndërkombëtarët të zgjidhin problematikat tona, problematikat e politikës shqiptare. Ne presim që të gjithë ne, bashkë me ata, bashkë me, le themi, me përfaqësuesit e përfaqësimit ndërkombëtar, të gjithë bashkarisht të aspirojmë atë që kanë ata në vendet e tyre, ta implementojmë edhe në Shqipëri. Dhe ta siguroj që po të shohësh deklaratat e tyre të muajve të fundit, ditëve të fundit, javëve të fundit, ato të një gjë thonë, aspirojnë dhe ata një vend që Shqipëria të bëhet një vend me gjykatë kushtetuese, një vend ku drejtësia të jetë një drejtësi më e mirë, pra të bëhet reformat, zbatohet siç duhet, ku të implementohen reformat politike, ekonomike, sociale, sektoriale të implementohen, ku nga njëra anë nga ana tjetër të ketë investitor të huaj, dhe të mos kemi siç kemi raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit, ku e rendit Shqipërinë vendin më të korruptuar Ballkanit. Po do vijon të jetë kritike për gjendjen ekonomike duke vendosur. Qytetarët shqiptar janë kritik për gjendjen ekonomike. Ikin dita ditës, po janë mbathin nga Shqipëria. Nuk ikin në 28 vite. Ka 91 mbrapa. Ka pasur gjithmonë emigracion në Shqipëri. Ka pasur gjithmonë emigracion. Por ata që largoheshin nga Shqipëria historikisht kanë qenë persona të cilët nuk kanë pasur një mundësi punësimi në vendin tonë. Tashmë nuk po largohen të papunët. Nuk po largohen ata që nuk kishin një shpresë, nuk kishin një arsimim, nuk kishin një profesion. Tashmë largohen kolegët tanë, njerëz të arsimuar, profesionistë, njerëz që kanë një rrogë, që kanë një test të vendosur, që kanë fëmijë të tyre dhe shkolla të mira, edhe mjekët, infermierët, mësuesët, arsimtarët, pedagogët, po largohet shtresa e mesme. Pra që ka pasur emigracion, gjithmonë ka pasur. Por fenomeni që ka ndodhur, kritike dhe qytetarët ta vendosin me votë si të kenë qenë. Po mbetet kritike sepse është Departamenti Amerikan i Shtetit që thotë investitorët e huaj kanë korrupsionin, elementin kryesor që vërej në Shqipëri. Janë investitorët e huaj, thotë Departamenti Amerikan i Shtetit, që thotë që nuk marrin dot kontrata. Dhe në ato pak raste që kanë marrë kontrata publike, janë të detyruar të japin në kontraktim disa aktorëve privat shqiptar me ndikimin politik të qeverisë. Janë ata që thotë që shteti shqiptar, ligjvënësit shqiptar, pra deputetët praktikisht, e mazhorancës ndërmarrin akte të pa qarta, të cilat lejnë shkak për abuzime gjatë implementimit të tyre në praktikën e gjatë bërit biznes nga ana operatorëve vendas të huaj. Kemi Bankën Botërore dhe Fondin Monetar Ndërkombëtar që kanë ngritur këmbanën e alarmit. Nuk është thjesht opozita shqiptare. Është Banka Botërore dhe Fondi Monetar që thotë edhe njëkohësisht edhe Departamenti Amerikan i Shtetit, që thotë që kontratat PPP, partneriteti publik-privat, po i merr frymën e ekonomisë shqiptare.
ja ka vënë laku në fyt dhe nuk po lej atë të bëjë një hap përpara. Po dita ditës vazhdon të bëjë hapa mbrapa për sa i përket, le të themi, përmirësimit të jetesës. Jetesa jon nuk përmirësohet. Jetesa jon po shkon gjithnjë më tepër në përkeqësim fatkeqësisht të vazhdueshëm. Janë raportet e institucioneve ndërkombëtare që thonë 31% e shqiptarëve mund të kanë problematik të përballojnë ushqimin e ditës. Nuk mund 31%. Sa ishin para një viti? Ishin 40 dhe sot janë 31, pra është përmirësuar dhe si situata. Jo i nderuar, para një viti ishin 25%. 1 në 4 shqiptar para një viti e kishin të problematik madhore, ekzistenciale. Sot ky numër nuk është ulur. Sot ky numër ka shkuar në 31%, pra nga 1 në 4 shqiptar, kemi 1 në 3 shqiptar të cilët kanë problematik të ushqehen gjatë ditës tyre. Por mos flasim pastaj për arsimin, shëndetësinë apo për produkte luksi, pushimin dhe gjëra më radh, nuk ja dalin dot të bëjnë një jetesë. Këto janë arsyet qytetarët shqiptar largohen dhe nga ana tjetër gëshëtuar edhe me krizën politike të ngritur në këmbë nga kryeministri Rama, i cili ka kthyer shqiptarëve atyre që janë dhe në moshë, i ka kthyer eksperiencën e këtu 30 vite më parë ku shkonin të tërë në rreshtë, të festonin gjatë votimeve moniste. Këto bëjnë që shqiptarët largohen. Kjo nuk është opozita. Këto janë qytetarët, janë kolegët, janë miqtan, janë njerëz që neve na rrethojnë që dita ditës ne po i shohim që po largohen nga vendi nga Shqipëria. Për të kthyer tek koncesionet, ju keni premtuar se me ardhin pushtet do t'i zhbëni pjesën dërmuese që besoni se kanë qenë të dhëna përmes akteve komprometuese në tenderimet publike. Beson se mund sjell një farë paqartësie tek investitorët? Nuk besoj se edhe në të studio, me ju dhe bashkë me operatorë dhe gjyqëtarë shqiptarë mendojnë që 1 kilometër rrugë mund të ndërtohet me 17 milion euro kilometri. Kjo ka ndodhur sot në kuvendin e Shqipërisë. Po të verifikosh, çmimet mund të jenë nga më stratosferike, po duhet parë projektit, paktën kjo është. Atëherë, bas praktikave më të mira ndërkombëtare, çdo iniciativë e cila është ndërmarrë në kundërshtim me interesin publik, e cila ka një dëm të përllogaritshëm ekonomik në kurriz të atyre që mbushin arkën e çdo buxheti, pra qytetarëve dhe bizneseve, në atë moment është e drejtë e çdo kujt ta ankimoj, ta çojë këtë çështje në organet gjyqësore. Dhe sipas praktikave ndërkombëtare, se nuk është Shqipëria që ka shpikur rrotën, këto problematika kanë ndodhur dhe në vende të tjera, në momente të tilla që janë verifikuar këto abuzime me interesi publik dhe me interesi financiar buxhetor të buxhetit të shtetit, pra të parave të qytetarëve, atëherë janë anulluar këto kontrata. Ka pasur bazë ligjore, ka dhe gjithmonë do të ketë bazë ligjore. Patjetër ne do ta fuqizojmë këtë bazë ligjore dhe kemi prezantuar mekanizmin ton antimafia për zhbërjen e oligarkisë, për heqjen e tyre tentakulave që marrin frymën e ekonomisë shqiptare, por nuk ka qytetar Republikën e Shqipërisë dhe nuk ka europian edhe më gjerë që të mendoj që qënka normale, që të financosh një rrugë, siç po financohet sot të miratuan kuvendin e Shqipërisë Milot Balldrani, një rrugë në fush, një rrugë e cila është mbi vendoset edhe me rrugën ekzistuese në pjesë të saj, pra ka investime më pak 17 milion euro kilometri linar. Pas, le themi, marrëzisë që kishim në razën e Tiranës 22 milion euro kilometri, tashmë ka ardhur marrëzia e radhës 17 milion euro kilometri. Çta kuptojnë qytetarët shqiptarë dhe mirë çfarë po themi? A kushtojnë rrugët? Po më kushtojnë rrugët. A kushtojnë shumë? Shumë kushtojnë. Janë projekte të cilat kushtojnë më tepër. Rrugë, ura dhe tunele janë projekte që kushtojnë më shumë në sa i përket projekteve infrastrukturore, më tepër se shkolla, më tepër se spitale dhe kështu me radhë. Por sa ju kushton kjo vendeve zhvilluara europiane që kanë kushte klimaterike shumë të këqija se ne? Austria, Gjermania, Zvicra, vendet skandinave. Sa kushton që ata bëjnë ura me 10 metra këmbë dhe tunele me kilometra të gjatë? Nuk u kushton më tepër se në rastin më të ekstrem, në kushtet më ekstreme të tyre, që edhe kushtet klimaterike, ka shkuar në Austri, në mos gaboj, afërsisht e 11-12 milion euro kilometri linar. Kurse këtu në Shqipëri, në mes të fushës, bëhet një autostradë, 2 korsi vajti dhe 2 korsi ardhi, me një mund të ketë edhe kursin e emergjencës, 17 milion euro kilometri linar. E papranueshme, e pa tolerueshme dhe të gjithë e dinë që kjo është abuzive. Nga i marrin parat, nga unë, nga ju, nga të gjithë ne. Ne me ato pak të ardhura që kemi paguajmë taksat, detyrimet tona, mbushim arkën e shtetit, por ama këto do të na kthejnë në shërbime. Dhe në shërbime parat të cilat menaxhohen me eficiencë dhe me që t'japin dhe një farë produktiviteti. Parat që të cilat shkojnë me ligj tashmë, shkojnë në xhepat e disa oligarkëve, kjo është diçka e papranueshme. A ka gjykatë që t'i mbrojë këto? Nuk besoj të ketë gjykatë dhe gjykatës të marrë që të mbrojë këtë gjë. Këto do të anullohen, gjithmonë bazuar mbi ligjin, gjithmonë bazuar mbi aktet në ligjore, patjetër jemi për respektimin, gjithmonë kemi qenë, jemi dhe gjithmonë do të jemi për respektimin e ligjit dhe sundimin e ligjit në Shqipëri, ama
jemi të bindur që to janë abuzive, janë klienteliste dhe janë deri diku edhe kriminale. Do të anullohen dhe gjitha parat në arkën e shtetit. Të gjitha parat do të shkojnë për investime në arsim, për investime shëndetësi, për investime në bujqësi dhe për përmirësimin e jetesës edhe të pensionistëve së do pak, edhe të shtresës të varfërve, ma të pak ndihmë ekonomike që ato marrin. Do të them vetëm një shifër fundit. 1 kilometër linear sot i Milot Balldrainit kushton sa 3 muaj gjysmë ndihmë ekonomike gjithë Shqipërisë. Qose e rrugë sot është 12, mund të jetë afërsisht tek 17-18 kilometra, do mos gaboj diçka të tillë. Ajo sot i ka kushtuar praktikisht kushton sa 3 vjet ndihmë ekonomike e gjithë qytetarëve shqiptar. Imagjino çfarë po flasim? Një person me ndihmën ekonomike të mira, 10 mira familjeve të varfra. Dhe prandaj nuk zhvillohet Shqipëria, dhe prandaj njerëzit largohen nga Shqipëria.